Po, është një veprim që e kam bërë në fjalën time në asamble. Po. Tira juaj nuk ishte, nuk u transmitua lave, mund të në thoni çfarë i thatë asamblesë? Do t'ju japim për, besoj, për gjysëm ore që ta keni të gjithë. Po, ishte si nga zërë juaj pikat kërësora? Ishte një fjalë... Keni pasur një fjalim të ashpër ndaj kryeministrit, kryesocialistit Ilir Rama, zoti Kokdhima brenda. E keni akuzuar atë se i gjithë emërimi juaj përgjatë funksioneve si sekretar i emigracionit dhe strukturave ka qenë thjesht për të mbuluar atë çfarë u përgatit në gjykatën kushtetuese. Pse thoni kështu, zoti Kokdhima? Tash un kam bërë një diskutim shumë të detajuar. Kam folur rreth 30 minuta. Dhe këtë diskutim do t'ju a vënë në dieni dhe që të mos, sepse shpjegimet duhet t'jenë të plota dhe që të mos lëm vënd për spekulime, ju lutem, kini mirësin të prisni 30 minuta dhe do t'ju a javim të Rama, ju të gjoj, pati ndojnë komend në salën, për akuza që ju bëmë? Nuk e t'mi. Cili do t'jetë angazhimi juaj, zoti Kokdhima, pas kësaj? Unë do të vazhdoj lëvizjen time në Partinë Socialiste. Sa mbështetje, keni mbështetje dhe ku? Jo, i keni parë aktivitetet e mija. Kështu që do të keni mundësi të shikoni edhe në të ardhmen. Zgjedhjet e ardhshme janë afër, cili po përgatiten ju për to? Sigurisht që do përgatitemi. Do punojmë për ato zgjedhje. Faleminderit. Në kryetari i partisë? Unë jam antar i asamblesë kombëtare dhe antar i kongresit të Partisë Socialiste. Do kërkoni ti një deputet? Kemi kohë për to. Faleminderit shumë.